Të premten bërrin në Prishtin dy diplomatët e lartë të Bashkimit Evropian dhe Amerikës, Miroslav Lajçak dhe Gabriel Escobar. Në fokus të takimit të tyre me autoritetet në Prishtin pritet të jenë përgatitjet për takimin e radhës në Bruxelles me Albin Kurti dhe Aleksandar Vučićit. Amerikanët dhe Evropianët po japin shtys të re dialogut për të shkuar drejt një marveshje e përfundimtare që ka në qendër njohjen reciproke. Në themel të dialogut në Bruxelles është plani franco-german, i cili mbështetet edhe nga Amerikanët. Mediat në Prishtin shkruajnë se gjatë takimeve që Escobar dhe Lajçak do të kenë në Prishtin dhe Beograd, fokusi kryesor do të jetë propozimi për një marveshje bazë, krahas organizimit të takimit Kurti-Vučić për arritjen e marveshjes për këtë propozim. Synimi i Bruxellit është që takimi Kurti-Vučić të bëhet përpara fundit të janarit. Ndërkohë, një problem i shfaqur në marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Beogradit është fushata serbe kundër pavarësisë së Kosovës dhe antarësimit të saj në organizatat ndërkombëtare që ka nisur në vitin 2017. Diplomatët kosovar kanë intensifikuar takimet me homologët e tyre që vinë nga shtetet që Serbia pretendon se kanë tërhequr njohjen e Kosovës, shkruajnë mediat në Prishtinë. Diplomatët e Kosovës janë takuar me homolog të ndryshëm të vendeve që Serbia pretendon që kanë tërhequr njohjen, duke nxjerrë në pas se Beogradi më shumë bën propagandë se ka tërheqje të njohjeve të pavarësisë. Sipas ekspertëve të fushës, të së drejtës ndërkombëtare, nuk mund të tërhiqen njohjet.